Buzëqeshja, forma më e bukur e komunikimit njerëzor. Ajo flet kur fjalët mungojnë. Përcjell gëzimin, shpresën, vetëbesimin. Të gjithë duam të buzëqeshim lirshëm, ta shprehim lumturinë me të gjitha dimensionet e saj. Në Western Balkans University dhurimi i buzëqeshjes dhe mjeshtria e stomatologut nuk konsiderohen thjesht një profesion, por një mision që kërkon dije moderne dhe ndjenjë njerëzore. Pikërisht këtu nis rrugëtimi për t'u bërë profesionist. Stomatologjia do të ishte zgjedhja perfekte për të ardhmen tënde të sigurt. Një profesion që bashkon shkencën me humanizmin, dijen me artin. Programi i integruar 5 vjeçar në stomatologji është ndërtuar për të formuar profesionistët e së nesërmes sipas standardeve evropiane, që në vitet e para do të hysh në laborator modern, mjedise klinike të pajisura me teknologji bashkëkohore, ku teoria dhe praktika ecin krah për krah. Do të marrësh dije nga profesor me përvojë të gjerë, do të zhvillosh aftësi profesionale dhe do të punosh me pacient real, duke kuptuar se stomatologjia nuk është vetëm teknikë, por edhe komunikim, etik dhe empati, sepse një stomatolog i mirë nuk trajton vetëm dhëmbët, ai kujdeset për njeriun. Diploma e stomatologjisë në WBU të hap dyer drejt mundësive ndërkombëtare, specializimeve të avancuara, kërkimit shkencor dhe një karriere të sigurt në sektorin publik apo privat. Por vlera më e madhe e këtij profesioni mbetet e pandryshuar. Çdo ditë do të kesh mundësi të ndryshosh jetën e dikujt, t'i rikthesh besimin, t'i rikthesh buzëqeshjen. WBU, Universiteti i mijëra mundësive.